Ah, mër bab, dhimbje shumë e madhe. Humbi sot babai në aksidentin tragjik në Kroaci, djali shoferit i përlot të gjithë me dedikimin e tij. Një aksident tragjik mëngjesin e sotëm në Kroaci u mor jetën 10 personave, ndërsa 45 të tjerë mbetën të plagosur, 8 prej tyre në gjendje të rëndë. Në mesin e viktimave është edhe njëri nga shoferët, Naser Sulmeta, i cili është nga Grecina e Hasit, komunë e Gjakovës. Djali i shoferit tashmë të ndjerë adhurimi, kurse ka mësuar lajmin për vdekjen e tatit, ka reaguar përmes një postimi në Facebook. Ja dhe postimi plot. Ah, mor bab, dhimbja shumë e madhe, malli shumë i madh. Ato ditë, kur të kam çu tek autobuzi, të kam përqafu po pak bre. Ishallah Zotin xhenet.